نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. مدرسة تفعل دريمي تفعل الله سبحانه وتعالى أتفعل دروين في كيف على الدين ككل بيتنا الله بنفسية بدريت السون dhe nga fësia të vepra të tona. A që Allah më zënë rrugë të drejtë s'ka kush që mund, dërsa a që mund s'ka kush që zënë. Dëshmoj se vetëm Allah më është a i cili meriton të adhurohet, që është i vetëm dhe i pashoq, edhe dëshmoj se Muhammedi është robë dhe dërguar i ti. Po a që a salavatet Allah më që është vitem dhe familjen e ti, bishoket e ti, dhe mbi gjitha të cilët e vasën rrugën e ti dhe në ditën e gjykimit. Me të vërtetë fjala më mirë është fjala Allah subhanahu wa taala. Dërsa udhëzimi më i mirë është udhëzimi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dërsa vepat më të urrejtura në Islam janë risit. Çdo risi është humbje dhe çdo humbje përfundimi në ka në zjarrin e xhenemit. Vëllezër të nderuar, sonte do të kemi me një hadith tjetër, mirë po që ka të bëjë me akuzat e shijave ndaj sahabëve radhiyallahu anhum. Mirë po ju do të kemi me një hadith që lidhet me fundin e jetës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një për haditëve të vërdeta të transmitume në Bukhari dhe Muslim, se dhe në libet e tjera, gjithashtu me disa transmitime tjera që ndërlidhe me këtë transmitim që transmitohet në Musnedin Imam Ahmedit, Rahimahullah. Hadith i sotën është një hadith që transmitohet nga Abdullah ibn Abbas, radiallahu anhuma. Thëtë, lëmë hadhara lë wafatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, thët, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte në agoni ose në prag të vdekjes, dhe më thënë ishte përfundim të jetës e ti sallallahu alaihi wasallam. Në shtëpinë e ti, thët, filbejti rëgjanu, femin hum, omer. Në shtëpinë e ti, kishte shumë njerëz. Në mesin e tyne, ishte dhe Omeri, radiallahu anhu. Thët, në atë moment, thët, ka thëmë për Amenei sallallahu alaihi wasallam, helum me kitabën e këtu gulekum, kitabën le të dillune, ba'dahu. Më sjedh një letër. Tu ka ardhë në fjallën, në shprejnë kitabën liber, me për nuk është përqëllim liber, për është përqëllim një letër, në cilën shkruhet një kres, një shkres, ose një porosi. Kjo është shkruaj, dhe më thënë një porosi, kjo lo një shënim apo një mesaj, la të dillu me ba'dahu, ku ju dhe të mërni parasysh, dhe të përmbaheni këti mesajji, ose kësaj të letre, ose kësaj porasije, ku nuk dhe të dëvjani nëse i përmbahi. Atëherëtët, ka thonë Omeri, ka kale Omer, inna Rasulallahi sallallahu aleyhi sallam qëtë ghalaba aleyhi al-vajjhë. Me të vërtet, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka kapë smundje rëndë. Wa indakum al-Qur'an, kurse ju e keni Kur'anin, fa hasbuna kitab Allah, dhe neve na mjafton libri i Allahut azza wa jall. Me një fjalë, do të thonë mos u preokuponi me atë çka po kërkon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nga ju. Po ju mjafton libri i Allahut azza wa jall. فاختلف أهل البيت واختصموا فمنهم من يقول فأخرنا في المومنت كرام اسمعتم أهل البيت جثة شخص شنة فزن فمنهم من قال من يقول قربوا كتابا يكتب لكم سيادة مثلا إلية في فيه شكرا محمد صلى الله عليه وسلم يشكرون أشكرا كرام فيوش فمنهم من يقول ما قال عمر ذاتي سوا تدير thojnë ashtu si kusë ka thonë Omeri. Më thënë që më largu, më spikru asë gjamë. Falem me e këtharu e lagva vë lë ehtilat.
pasi që janë shtu, do më thëmë biseda, mos pajtimit me s'tyne, edhe të fjartë të për ta, pa nevajshme, inda Rasulli Lehi sallallahu alaihi sallam, të pejameje sallallahu alaihi sallam, thëtë i një abasi, atëherë pejameje sallam, thëtë, kumu anmi, dhe rgoni primeje. Kështë, më thëmë, hadithi, transmitimi që ka ardhë në libër e Ibn Bukhari dhe muslimi. Hadithi është i vërtetë. La shubha wala ghubar, që për në arabisht s'ka kur fa dyshimi ta. Është për hadithëve sahiha që është transmituar sahih në Bukhari dhe muslim dhe shumë dhe transmitimit në gjeshme tjera është kanë transmitojnë këtë transmitim që të regojnë si kjo nëmë dhëdhi, kjo në gjari është e vërtetë. Mirë për çka është më rëndësi, këj popull, ose këj milet, jënë mundu me marë për bazë këtë hadith, me folë, keq, ose me akuzu Omeja radiallahu anhu, kinëse, për jo mirësjele dhe i pejameje se Allah i Rusellem. Kërse të ehlusene vë gjema është komentu ndryshe, dhe i kanë dhënë kahi, ose i kanë dhënë argumentin, ashtu si kurse me rëtëm këtë hadith, duke bazu në fjallë të sahabe tjerë, dhe duke bazu në fjallë të ulemove, rahmetullah. Shijat jenë mundu për mes këti hadithi me ofendu me bota sahabët radiallahu anhum në veçan ti Omeri radiallahu anhum. Ku kanë thonë që Omeri radiallahu anhum me fjallën e ti ku kanë thonë inna Rasulullahi sallallahu alaihi sallam qatë gale me alihi e lëvegjo. Për e me e sasën e ka kablu së mundi e rëndë, e ka marë për argument se kinëse e ka për qëllim dhe me thënë me ofendu, me në qmur, për e me e sallallahu alaihi sallam, si kur që thëtë dikush njeri është më të fosë, ose si kur që thëtë dikush njeri është rëgatë, e kësi shpe e tjera, gjekë. Në sens, kjo është një gënjesht e një rënd, ose ndë një akuzë e pavarë dhe e me e të radiallahu anhu. Nga se Omeri radiallahu anhu nuk e ka posë këtë qëllim, asë sahabët e tjerë, aje që ka është e vërtet, hadith i transmitohet në Bukhari Muslim. Edhe është e vërtet që për Omer radiallahu anhu ka thonë inna Rasulullahi sallallahu alaihi ve sellem qad ghalaba alaihi al-wajh. Me të vërtet për Omer sallallahu alaihi ve sellem e ka kaplu dhe më thonë smuni e rëndë, edhe asë gjë më shumë. Për asyje, se kjo ka qenë dhe më thonë momentit e fundit e jetës e për Omer alaihi sallallahu alaihi ve sellem. Dhe çdo kush që ka lexuar jetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, posaçërisht jetën që ka shkruar dietarët e Nusel ve Xhema ose dietarët e hershëm që e njoft me istikame, me përqendrueshmëri në rrugën e Allahut azza wa jalla, rrugën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e vërej se pejgamberi sa në momentin e jetës të fundit të jetës së tij sallallahu alajhi wasallam ka pasur smundje shumë të rëndë. Në fillim e ka pasur temperaturë pjesërishme në trupin e ti, pasaj ishtë përhapën këtë trupin e ti, sa që të jasaj temperaturës së rënd që ka pas shpesh kare i karat fikt, kene ju me alej, i të një karat fikt, përveç saj ka kërku me ju provoj për disa bërimeve të Medinës, dhe në ato, më ulam dhe më thonë ato robat, dhe më ndosë trupin e ti, që e më ju lecu sa dhe pak, dhe më thonë, ajo dhintat, dhe mundimit që ka pasë për kësaj smuje. Gjithashtu, është vrejt për jamej sallallahu alaihi wasallam se ka dhimbja për shkak se ka lidhë me kokën e tij një shimon ose një shami ose një rrug, qka o mundu sa dhe pak mi alëcu vetit dhimbjat, e ka shtërngu për kokën e tij. Pa kur fërë dyshimi se on për jamej sallallahu alaihi wasallam ka pasë dhimbja të mëdha në këtë moment. Omeri radiallahu anhu nuk ka pas për qëllim që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është matufos, është rrogat, të dhënë popullit. Mirpo, shafqan alaihi, nuk e pas dhimbja ndaj tij sallallahu alaihi wasallam, ju ka thonë që mu largu, mos më kërkoj me këtë çka për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jo që nuk e ka respektu kërkesën e tij, jo që ka qenë refuzues i kërkesës së tij, nga se vetë jeta Omerit radiallahu anhu kush është mundësit edhe për të edhe i drejt, mesatar, edhe sa dhe pak, është korekt, e shëtë që Omeri ka qenë i pari, pitë parve që ka është mundu me realizu kërkesat e Omerit sallallahu alaihi wasallam.
Gjithashtu një hadith transmitohet bi Aisha sallallahu anha, çka na vërteton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këto momente ka pasur domethënë dhimbje shumëta të mëdha dhe vazhdimisht i ka rënë fit. Thot Aisha radhiyallahu anha, thot lamma udmi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam thumma afaq. Thot i ka rënë fit, mas asaj thot u kthyer, i ka kalu fit. Thot ka thonë për jamë e sëllësën, e sëllë, e ndasu, a jenë falë njerëzit, më thonë a jenë falë muslimantë. Aisha radhiyallahu anha ka thonë, hum fi intidhari këja Rasul Allah, ata jenë duke të pritu ty, o i dërgumi Allah. Ata jenë ka thonë për jamë e sëllësën, thëtë Aisha radhiyallahu anha, fa karra u i lejhi e lëmën, thëmë më të tësën, ja kanë ofru ujtë, ja kanë pru dhe o pastru. Thët mësaj, thët tëmë me kame, ju rridën, jenë hebe i lësalem. O ngritë dhe ka desh më shku, me falë namaz. Prat, thët, ugë mi Ali. I këra të fikë. Mësaj, thët tëmë me tha. Prat, po këthjet, prat me ka botin të pyte. E salla e nës, a jenë falë njëzit. A që jenë këthit njëzit për gjithi. Hum fin të dharek. Prat, me më të pritë ty, o i dëgu me Allah. Prat, me ka prujt, edhe o pastru. Edhe o njësë më ka ndesh më shumë për më shku të ta, më falë me ta, prap i ka ratëfi. I ka ndohë kështu në tretën e herë, për jam e i sallallahu alaihi wasallam. I ka ratëfi, mësë sajrale nuk është mundu më shku ma, të sahabet, të muslimant më falë me ta, nga se ka pasë nuk është në gjemje, nuk ka forë, nuk ka imunitet në trupin e ti. Atë herë ka thonë, muru e ka vëkrin fa njësëndi i bin nesi. Urdhërënje, për ësit një Ebu Bekrin që ajtë të falet si imam me musliman. Një heret, kjo është një për argumentet për hilafetin Ebu Bekrin radi Allah në bu. Më thënë një për shenjave që ajtë kam i dhejsh musliman mas dekës të ti, është dhe kja. Nga se nuk i ka thënë thujë Omerit, as thujë Othmanit, as Aleut. Për ka thënë Ebu Bekrin, që ka të tëtë një pozit që ka shumë rëndësishme të musliman dhe konsiderat shumë pozit me vend, njështë është dhe një primë musliman me namaz, është kjo. E kjo ras dhe më thonë, në këtë moment, kështë të pështirë, kur për jam e sa asëm s'ka mujtë një primë musliman me, e ka urdu musliman, i ka urdu musliman që Ebu Bekri kjetë prisë si dyne. Gjithashtu, transmitohet ka Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma, ku thotë, i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam innaka tu'iku wa'kan shadidan. I ka thonë i dërguar me Allahut me vërtet ti je të përjetuar një moment shumë të vështirë, ki dhimbje të mëdha. Atëherë i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Mas'ud inni au'iku ka rajulain minkum. Ash kam dhimbje të mëdha sa dy persona prej mesit jush, sa dy njerëz nga mesi juaj. Atëherë i thëtë Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu. Edhalika, jenë leke azhëm më rrëtej, është kjo për arsye se ti e kishë dy shpërblime më shumë, dhe më thonë ki shpërblime më shumë nga se i dërgumi Allah të zërgjëm, edhe Allah të zërgjëm ti ka shumë fishu shpërblime të ka hafësim më umetin tënë. Atëherë i thëtë kale na, i thëtë po, e këtë për jamejë sallallari e sëmë, se këtë sprovë që e këmë për arsye se Allah subhanë vë tala, e ka veshu të dërgoj me Allah të zërgjën, nga umeti ti me gjdësën e në këtë rastë dhe me shpërgjën. Pra për jamejë sallallari e sëmë, ka pas dhimë të shumëta, mundime të mdhanë në momentin me vdekis e ti, para vdekis e ti, dhe gjdo dit, para me vdek, shtuar dhimjet, më thonë mundimin, dhe çdo temperatura që ka pas, vetëm ka ardhë, së në çdo ditë vetëm i shtuva dhe më shumë. Për këtë arsye thënë dietar, Omeri radiallahu anhu, kur i ka pa për Omeri sa në këtë gjendje, më thonë me gjitha këto mundime, me gjitha këto dhimta, për atë arsye ka thonë sahabe, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qad ghalaba alaihi alwajh. Me të vërtet për jamej dhe sa vetëm si është të dhimit të mdha, dhe kështu që fa hasbu na kitabu Allah, dhe neve në mjaftan të më thonë, libe Allah të zërgjel, edhe nuk ka thonë diçka që e ullë, ose të nëmë drejten e Allah të zërgjel, as drejten e për jamej sallallahu alaihi wasallam, e këmë më konkretisht
respektin ndaj tij sallallahu alaihi wasallam. As nuk është nënshmuj dërguri Allah të zëgjende nga këto fjallë të Omerit radiallahu anhu. Një kësësht, as Omeri nuk është bobre aty një shka se respektojnë për Omerit sallallahu alaihi wasallam, për kundra zi fjallë Omerit radiallahu anhu ka rëmë për të shmeri. Me fjallën Allah subhanahu wa ta'ala, aja është, aljëm me akmel të lëkum dinakum, wa atmem të alikum ni'meti, wa radit të lëkum l'islam e dina. Sëtë përso së për ju, në më thonë dhëndin time, fe, dinin, në më thonë dinin Allah të zërgjel, dinin islam, fejn islame, fejn cilën Allah subhanahu wa ta'ala, e ka shu për mes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të umeti ti, për mi uzuru këtë drejt, dhe mi lërgu nga i njëronë sa thjel, dhe i njëronë sa thjel, cilën kanë qenë duke përjetu arab të gjahiljetit, ose arab para ardhës e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, kjo është pajtueshmëri me një hadith që thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wallahi betohet në Allah subhanahu wa taala, ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allah azza wa jalla wa ila al-janna illa bayyantu lakum. Thotë për Allah, nuk kam lënë diçka që ju afron tek Allah, Allah ju jën xhenet përveç thotë se kum sharu. Gjithashtu thotë, o ma taraktu shay'an ma mimma amarakum Allahu bihi, nuk kom lënë diçka që Allahu ju ka obliguar juve, thot illa kad amartukum bihi, përveç se ju kom urdhëruar me ky. Gjithashtu thot wa ma taraktu shay'an mimma adnahakum Allahu bihi illa anhaytukum anhu, nuk kom lënë diçka që Allahu ju ka ndaluar prej saj, përveç se ju kom ndaluar dhe juve që mos me praktiku ose që mos largu prej asaj vetë. Nuk ka me diçka çka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kalon pas sharu. Edhe le të vjen dikush që të argumenton diçka ose le të vjen ndonjë argument që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kalon pas sharu ose e kalon të mëngët, e dhe në Allah subhanahu wa taala. Gjithashtu, çka është ajo cila ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me shkruar këtë libër? Shtrohet pyetja, a mos ka qenë diçka e veçantë nga Kurani dhe Suneti i tij që ka interpretu deri në atë moment? A mos ka qenë diçka që nuk e cekën Kurani dhe Suneti e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në atë moment? Asasi. Për këtë transmetohet në hadith nga Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, e transmeton Imam Ahmedi në Musnedin e tij. Ti haditheve. Çka është hadith i vërtet? Hadith i vërtet. Thot, kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Thot, ishim tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe transmetohet gjashtë me hadithin që transmetuam, që cekën në fillim të dersit. Thot, edhe atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kërkoi prej meje. Thot, me bru një letër dhe me shkruar diçka, thot, kitabën lan tadilluna ba'dahu. Çka nëse i përmbahen i asaj, zdo t'jini të deviju. Thëtë në atë moment, kër e këmë dëgju për me ame, sallallahu alaihi wasallam, thëtë të khashitu e një mutë e këtë në njëtijin. Jëmë friksu se për ame, sallallahu alaihi wasallam, për desë, për është letra, më shkru dhe më thëmë, letra se shka dhe shota jëmë jetë, për më shkru atë fjallë për ame, sallallahu alaihi wasallam. Thëtë dhe këmë thëmë, fëkur të ja, Rasulullah, inni ahfadhu, i këmë thëmë dhe gjërgumi Allahut, one e mbaj me më këtë qatë dhëmë shkru. Thët dhe nuk këmë shku me mora atë letër asa shka ka qenë e mjetë për më shkuat të fjallë pejame e sallallahu alaihi wasallam. Atëheri ka thëmë pejame e sallallahu alaihi wasallam, o si i këmë bisalati, o zekati, o me me lekati merëkum, tri përësi, bisalati, o zekati, o me me lekati merëkum, ju përësis, me namaz, dhe më thëmë fali namazin, ki janë i frikën Allah të zëgjën dhe kur mësele, jep një zëqatit, dhe gjdo e re ki janë frikën Allah të zëgjën dhe jep një ashtu si duhet, ashtu si kam so Allah e në dërgoj ki. Wa me me le këtë i me në kumë. Dhe ki janë i frikën Allah në grabet juja dhe atë ndaj atu një shkak nëse dali, është për që dhe më robrejshë. Më thonë që të tri porosi. Porosi cilat të nëcek, në kuran dhe nëcek në sëretin për e mejë së rosën. Ka ajetet shumëta, që ka folin për namaz dhe për zëshan. Ka ajete që ka foni, edhe përsirë dhe grave dhe ndaj atyne, me këtë i menu ku që ka i posedani, që është në grasë, që është në robreqë.
gjithashtu edhe hadithe. Do më thonë përësia për e me sallallahu alaihi wasallam nuk qenë ka diska që ka mëndoj shia të filit që ju përstatët efshë dhe hamedje të dyne ose legjikeve të prishtët të dyre një përshka qenë ka dhe më thonë një përësi si kur shumë përësi që ka thonë për e me sallallahu alaihi wasallam para vdekës e ti që ka nuk ka qenë të fundit nuk ka qenë për zbari her që i ka te mirë po i ka te këdhe më herët. Në më thonë, ku ka thonë për jamej sa vësëm në mojem, në momentet e fundit, është salat o është salat, në më thonë, në kushtoni e rëndësi namazit, nuk ka qenë hera parë dhe fundit që ka cikë për jamej sa vësëm, po ka cikë al maharat, e ka cikë Allahu subhanu wa ta'ala dhe Kur'an. Edhe në këtë rast, kur ka cikë për jamej sa vësëm, këto fjallët e ti, drejtuar valim, të radiallaj në ho, nuk ka qenë për spari her, po ka qenë, më thonë, ndashta për së fundit, mirë po, i ka cikë shdara, i ka cikë shumë herë, Allahu në Kur'an, edhe për jamej sallallahu alaihi wasallam në hadithet e ti sallallahu alaihi wasallam. Qëllimi rafidive në këto fjallë jenë mundu me nxerë argumente se sahabet e kënë gëndështu fjallën e për jamej sallallahu alaihi wasallam. Mirë për shka është me keqja zhdëherë aty një shka është interesant zhdëherë ata shka dhe vjojnë për rrugës Allah subhanahu wa ta'ala me fjallet të tyne që i mundohet mjë këndërvy njerëz dhe pasuzet e hakut shpesh herë ato bine ftyrat e tyre dhe supet e tyre për qëfar arsye ju në mundu mi akuzu sahabet e në mesin sahabet ka qenë Ali radiallahu anhu ju në mundu mi akuzu sahabet e konkretisht Omeri radiallahu anhu në realitet Omeri nuk ka qenë i drejtum ose pe amesam nuk e ka drejtu Omeri radiallahu anhu për i ka thonë Ali radiallahu anhu. Në këtë hadith që në transmitan Imam Ahmedi rahimahullah e ju ka drejtu Aliut radiallahu anhu, nuk ju ka drejtu as Ebu Bakri, as Omeri, as kujt tjetër për sahabe radiallahu anhu, po vetë Aliut. Nëse thojmë ashtu si kur se thojmë rafidit, atëha Aliut radiallahu anhu qenë ka i pari që ka këndështu urnë e për Ahmedi sallallahu alaihi wasallam edhe që ka i ka bëmë kate për Ahmedi sallallahu alaihi wasallam e jo Omeri e Ebu Bakri tjetër e tjetër e tjetër. Nëse bëhem të atyr dhe gjykojmë gjykim të atyr, do të thonë jo të rregullt, mirë po sipas mendjeve të tyre të prishta, atë do ta vëmë në fajtor Ali radiallahu anhu. Jo Omer e jo sahabët e tjerë radiallahu anhu. Përkundrazi, Omer radiallahu anhu ka qenë ai i cili pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka thonë bjerë, shko merre ose që e ka obligu. Po Ali është ai cili për Ahmed sallallahu alaihi wasallam i ka thonë shko merë dhe eja të shku disa përësi, disa thënje, disa mesazhe që ka nëse ju përmbaheni atyre lën të dilune dhe adehu kur nuk të dëvijani. Ali është ai cili nuk e ka pru këtë shkres, nuk është të merë, asë nuk e sahabe tjera dhe marë. Për këtë, nuk e sahabe që ka të mishë ato, nëse me gjikojnë ashtu si kurse gjikojnë ata, po është Ali radiallahu anhu, që do të gjikojnë dhe ti. Edhe pse, ne jemi ata cilët e pasojnë rrugën e Allah subhanu wa ta'ala. Ne jemi ata cilët e pasojnë rrugën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ne jemi ata që ka shpresojnë me qembi që ka thonë Allahu azza wa jalla jetë kuranor, kuntum khaira ummetin ukhrijat linnasi, jeni umeti me mirë që një apë dobinë e njerëzve. Dhe më thonë, jenë për aty një që ka jenë mosatar, mesatar, rrugën Allah të zhjo gjemë, edhe nuk e akuzojmë Ali radiallahu anhu. Edhe pse për Ahmed sallallahu alaihi wasallam konkretisht ju ka drejtu Ali radiallahu anhu, në këtë transmetim, ne me që tha nuk e akuzojmë. Për çfarë arsye? Sepse veç fjala Ali radiallahu anhu në këtë hadith, e të regon arsye pëse se kanë sjem një shkres, ose një letër, ose një mjetë që ka me shku për Ahmed sallallahu alaihi wasallam, mu shku fjatë dhe pejamej sallallahu alaihi wasallam. E para, ku thët Ali radiallahu anhu, fa khashitu an tadhhebe nafsuhu. Thët jem preksu se mos po vdes pejamej sallallahu alaihi wasallam, edhe përna po privohen nga kjo e mirë e ti, ose nga këto fjatë mirat e ti. Edhe qka? Thët nuk kom shku me një fjatë mimar, ato, mirë për këthën pejamej sallallahu alaihi wasallam, inni ahfadhu ya Rasulallah. Dhe më thët, one moj me bajt merë, edhe me një fjallë, thujmë ato fjallë.
Atar kapatmam bir amel sarısa bu seyikum bir salatı ve zakatı ve mâ meleket imanikum. Yuparasız me namaz, yuparasız me zeşar dhe yuparasız që t'jeni cjelshëm dhe grave t'juja dhe t'jeni cjelshëm dhe mbërishma t'juja dhe më thënë t'kini drejtësime një fjallë. Vësë me të prumë dhe t'yune. Gjithashtu, një qeshtë tjetër në rëndësi, ose një meselë, që është shumë në rëndësi. Aje që ka deshë të jamej, se lëllari, ose një shkru, ose më jam interpretu i vetin këtë rast. A me nëndë dikush, a ka qenë vajgjib, apo ka qenë mëstahat? Ska mundë si, ose është vajgjib, ose mëstahat? Vajgjib e obligushme, ose mëstahat e përqyshme. Nëse dojë vajgjib, edhe për jam e sallallahu alaihi wasallam nuk e ka interpretu edhe nuk ju ka dhënë mundësia që me shku me jam mësu njerëzve, umetit e ti qëka dhe të thëtë kjo? Dhe të thëtë që për jam e sallallahu alaihi wasallam nuk e pas ka interpretu dinin e Allah të zëvëgjen kjo në sens parimisht aty për aty vje posht nga se nuk ka kush që mundet me akuzu për jam e sallallahu alaihi wasallam që nuk e ka interpretu dinin e Allah të zëvëgjen nuk ka argument. E dyta, Allahu subhanahu wa taala e ka sjellë një ajet në surën Al-Maide, ajo është e cituar më herët, "El-yawma akmaltu lakum dinakum." Sot për sosa për ju fenë time, fenë juaj, më thënë Islami, dini në Allah azza wa jall. Dhe të fjallë Allah subhanahu wa taala këta jetë, dhe më kuptën se për jamesa nuk kalon vajibat e për kryu. Më thënë gjithë me kryu. Gjitha i kanë të përdu të kumeti ti, sallallahu alaihi wasallam. E nëse shia, rafidit, mendojnë që me ket, është me në diçka për vajgjivatë të pokry, dhe më thënë, atëherë, i shpallin, dhe më thënë, më zbesim fjallë e salam të zëvëgjen. Mirë po për ta nuk është diçka e rëndë, ose nuk është diçka e rastit, ose nuk është diçka që është faqë vetëm këtë rast, lidhi me këtë hadith. Mirë pa ta vazhdimisht pretendoj se libri Allah të zëvëgjën është i bandë. Vazhdimisht pretendoj se sëmeti me amej së lëllalli e sëllem është i bandë. Dhe për këtë mendoj që hëgjallarët, ose djetarët e tyne, imam të tyne, cilët e ka shpallë vetëm për imam e realitet jëmpi që helave, për njerëzë më patë dishëm në këtë rruzën të kësorë dhe njerëzë më të devijun nga rrugë Allah të zëvëgjen dhe njerëzë që ka pasu mësë shumë të rrugën e shejtanit dhe realitet këta e mësu shdëherë me akuzit dinin Allah të zëvëgjen dhe nuk është për më qudit nuk është të qudishme nga se këta shdëherë akuzojnë ose fjallin Allah të zëvëgjen ose fjallin e për jamej sallallahu alaihi wasallam dhe i parapin mendjit e tyre edhe pse Allah subhanahu wa taala i kam shumë besimtarët me një ajet kuranor ku ka thënë ja juhel ladhina amenu la të kandimu bejnë një dhej ilahi wa rasulit o i cilët kini besu mës paraprini para Allahut subhanahu wa ta'ala dhe mës i paraprini kujt fjales dhe më thënë beja me i sallallahu alaihi wasallam mi parapri fjales Allahut në zëvëgjel dhe të thëtë që ti mi dhëmë përparësi mendimit tëndë mendimit e njerëzë filonit e fisevut Hasanit e Hysenit e tjetërit e tjetërit. Kusë mi para prej fjale sa për jomej sallallahu alaihi wa sallam sa ka qenë gjallë nëse e kënë rritë zërën kjo vjen për ata që ka qenë gjallë. Pas degës e ti nëse ke refuzu hadithin e ti, sunetin e ti, se ke praktiku sunetin e ti sallallahu alaihi wa sallam dhe gjithashtu nuk jo ke përmbajt, përveç që si ke përmbajt dhe më thonë një kësisht edhe ka akuzu sunetin e ti sallallahu alaihi wasallam ose rrugën e ti ose ke shpreh ose ke mëndu që suneti për ame sallallahu alaihi wasallam ka mundësi me ta në sens kjo është ofendim për për ame sallallahu alaihi wasallam për përveç saj është ofendim për Allah subhanahu wa ta'ala për arsye se Allah azza wa jall e shumë ajete e ka vërtetu, e ka bote e ki, se për jamej sallallahu alaihi sallam e ka interpretu fjallin Allah të zëvëgjen. Dhe vetë për jamej sallallahu alaihi sallam e ka dëshmu këtë në haqjën të lëdha, në haqjën e lëmë të mirës. Dhe sahabët e kanë dëshmu një gjithë të dhirë,
ajit tëri e akuzën Allahu subhanahu wa ta'ala dhe të dërguarin e ti sallallahu alaihi wasallam për këtë, atëherë pa dyshim se imani ti nuk është në rregull. Nga se Allahu azza wa jall e ka potencu, e ka vërtetu në Kur'an se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka interpretu fjallën Allah të zërgjeli. Dhe shpadja fjallë Allah të zërgjeli është përfundu me zbritjen e ajetit surët në majdhe një më e këmër të lëkum dhe inëkum sot për sosa për ju fendime. Dhe më thënë me këtë është përmbyll. Atëherë qka kam vetë? Qka kam vetë po është sharu dinit Allah subhanu wa ta'ala. I dërgumi Allah të zërgjeli për thëtë Wallahi ma të rektu këmë shëjën, ma të rektu shëjën. Mimma emërëkum Allahu bihi illa emërtukum bih. Nuk kom lën asë gjohë, shka Allahu subhanu wa ta'ala ju ka urdhru, përveç se ju kom urdhru dhe në juve. Ose, gjdo gjë që Allahu subhanu wa ta'ala ka kom bëjush, me një fjallë unë ju kom bëqarë, ju kom sharu, duko për fjallu për shtyllat islamit, shtyllat e imanit, e ihsanit, dispozitat e dinit Allahu azza wa jalla përgjithësi. Këtë që ka lërë në Kur'an në fjallën Allah subhanahu wa ta'ala. Mirë po qka, ata të cilët kanë dëshime, ata të cilët kanë zemrat të tyne dhe me thënë zili dhe armisita i sahabe, jo në mundu mi marë ajetet dhe hadithet, pas të qërështë disa hadithet vërteta, për mi marë për basë, se kinë se sahabët radiallahu anhu e veçanti disa për tyne, i dhe të gjemë, jo për atyne qka nuk e ka respektu fjallën ose porosin e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Aja që është më rëndësishmja, sahabët radiallahu anhu, kam pas dashurit madhe dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çdo herë e ka shëshu gjatë jetës së tij sallallahu alaihi wasallam. Çdo herë ku ka kërku pëtyre pejgamberi sa fort, ka qenë ata që e mundu me realizu kërkesat e tij. E në të momente të shtira, dhe me thëmë, e momentet e dekës e ti sallallahu alaihi wasallam, kur e kam pasi për jamenit sa për përbalet, më thëmë, më dhimta, dhe për përbalet, më thëmë, me ato smuje, me ato smuje, përvesh temperaturës edhe dhimta të helmimi që e ka bën një jahudike në ditën e Hajberit, atëherë kam pas shaf, kam pas, dhe më thëmë, dhimta e ti sallallahu alaihi wasallam, edhe nuk e kënë marë afjetën me në ndu për jamenit sallallahu alaihi wasallam për mishkuat të porosi, dhe për këtë arsye edhe vet Aliu radiallahu anhu e sharan dhe me thëmë për çfarë arsye nuk është ngrit me barat dhe me thëmë për arsye se është tutë më sëvërdes për jamej sallallahu alaihi wasallam dhe për jesi pa i marë këtë porosi për i ti sallallahu alaihi wasallam mjafton dhe me thëmë që sahabën për shëf këtë që ka pas për butësis për mirësire që ka pas dhe ti nuk ndesh me mundu për jamej sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu dietarët thonë që Omeri radiallahu anhu jo që s'ka desh me respektu u porositje për jamej sallallahu alaihi wasallam, mirë po ka pas dhim dhe ti sallallahu alaihi wasallam dhe gjithashtu zhdare o kom bi atyni që ka respektu ose mendimi ti ka rapaj të shmeri me shpadin Allah të zëgjën e në këtë rast mendimi ti një kësisht ka rapaj të shmeri me shpadin Allah të zëgjën në të parim për asyje se shpadin asë përfundu. Aje që ka qenë në dëmëzdësh për përëmetin e cilë sallallahu alaihi wasallam është kry dhe kështu që e mësë me maltërtu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me këtë ose me këtë kërkes që aje ka kërku për sahabë radiallahu anhu. Qëllimi pa ka qenë që mësë me maltërtu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe aje që është e vërtet është që këta njerëz jenë mundu me nxjerr argumente ose me nxjerr arsye për mi mbrojt ato mendimet e retat prishta që i kanë dajë Omerit radiallahu anhu, kër akuzojnë me akuzat pa baza, kër akuzojnë se kinë se është njeriu që ka këthysh shpinin dinit Allah dhe dhërgjën, ka dalë në kufën në mëzbesim, mirë po ka deshtë Allahu subhanu wa ta'ala, që ka kalon djetar, që e mbrojnë këtë dinit Allah dhe dhërgjën, që ka i sharojnë argumentet, i sharojnë ajetet dhe hadithet, dhe i bënë qarta çdo gjë që ka ardhur në dinin Allah subhanu wa ta'ala, dhe çdo herë kur tha që i përgatisin armiqtë e islamit, ndaj islamit dhe pjesëtarëve të saj, ata u akthejnë në shafet e tyre. Elusim Allahu subhanahu wa taala,
me emrat e ditë të bukur dhe me cilësit e ditë të lata që të në mundësoj që të jemi prej atyre që pasën rrugën e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam deri sa të vijë dhije dekja ose deri sa të vijë momenti i fundit në këtë dynja dhe duaja jo në fundit është velhamdulillahi rabbil alamin.